Mbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues nga edicioni orës 19, pas pak në lajme do të ndiqni. Naja Daçomo do të kandidojë në listën e Partisë Socialiste për Tiranën në zgjedhjet e 25 prillit. Rama prezanton planin për shëndetësinë, lajmëron nisjen e vaksinimit masiv deri në qershor për të shpëtuar sezonin turistik. Kosova nuk do të pranojë vaksina nga Rusia dhe Serbia, sipas ministrit të shëndetësisë Zemaj, thonë se do të merren doza vetëm nga kompanitë e miratuara nga OBSH, nisur nga shtimi i rasteve, para lajmërohen masat e reja kufizuese. Identifikohen edhe dy autorët e tjerë të dyshuar për vrasjen e 31 vjeçarit të Vlorë. Policia ka shpallur në kërkim edhe dy persona veç të arrestuarit pas ngjarjes. Besohet se taula xhika u ekzekutua për pazaret e drogës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë i jep zyrtarisht fitoren Albin Kurtit, vetë vendosi si duhet koalicion për formimin e qeverisë. Vjosa Osmani, politikanja më e votuar. Raporti i fundit i UNICEF ngre alarmin se 1 në 7 fëmijë në të gjithë botën kanë humbur më shumë se 3 të 4 të mësimit, sipas ekspertëve. Nëse shkollat vijnë të mbeten të mbyllura, fëmijët me kalimin e kohës do të bëhen më të pamë. Dhe ju njohim tani më gjerësisht me materialet e përgatitura gjatë ditës së sotme. Të nderuar teleshikues, Ministria e Shëndetësisë vijon të njoftoj për një numër të lartë vdekjesh nga COVID-19 dhe në mosha të reja. Gjatë 24 orëve të fundit janë identifikuar 847 të infektuar të rinj. Tirana vijon të kryesoj me numrin më të lartë të prekurve. Edhe në 4 ditët e para të marsit, numri i viktimave në vendin tonë vijon të jetë dyshifrore. Për 24 orët e fundit, Ministria e Shëndetësisë njofton se kanë humbur betejën nga koronavirusi 20 qytetarë. Tashmë përhapja e virusit është edhe në mosha të reja, ku gjatë ditëve të fundit ka pasur edhe raste me fetalitete. Më i fundit është për një 27 vjeçare nga Berati, e cila humbi betejën si pasojë komplikacioneve në mushkëri. Në harkun e 24 orëve janë kryer 3268 testime, prej të cilëve janë zbuluar 847 raste të reja me koronavirus. Në spitalet COVID në Tiranë dhe në 3 spitalet rajonale, po trajtohen 609 pacientë, 43 në terapi intensive, nga të cilët 10 janë të intubuar. Gjatë të njëjtës, Ministria e Shëndetësisë informon se janë vaksinuar 1014 qytetarë dhe që nga fillimi i procesit janë kryer gjithsej 16807 vaksinime. Po ashtu janë shëruar 777 qytetarë, duke çuar numrin e të shëruarve në 72853. Ministria e Shëndetësisë u bën apel qytetarëve të mos neglizhojnë asnjë shenjë të sëmundjes dhe të kontaktojnë për çdo dyshim me mjekun e familjes. Dërgesa tjetër e vaksinës Pfizer pritet të vijë në datë 15 mars dhe do të jenë rreth 8000 vaksina të tjera, kështu kanë deklaruar kryeministri Rama dhe ministrja Manas Trirliu nga Lezhë gjatë nisjes së procesit të vaksinimit anti-Covid për të moshuarit në këtë qytet. Ka nisur edhe në qytetin e Lezhës vaksinimi të moshuarve. Kryeministri Rama dhe ministrja e Shëndetësisë Ogirta Manastirliu kanë ndjekur nga afër nisjen e këtij procesi dhe deklaruan se shumë shpejt do të vijë dërgesa tjetër e vaksinës nga Pfizer. Kemi arritur mbi 15000 vaksinime, 12000 janë stafit mjekësor, çdo ditë bëjmë rreth 1000 vaksinime dhe besoj që do ecim akoma më shumë me ardhjen e serive të tjera të vaksinave që presim, qoftë nga Covaxi, që besoj 2 javë para do të ketë ardhjen e serisë parë, edhe gjithashtu edhe nga Pfizeri, ku data 15 do të jetë ardhja e dërgesës tjetër të Pfizerit, rreth 8000 vaksina. Ndërkohë jemi duke kombinuar punën edhe për dozën e dytë. Deri më tani kanë ardhur nga kompania Pfizer 31590 vaksina. Qeveria shqiptare ka një kontratë direkte me këtë kompani për marrjen e 500000 vaksinave anti-Covid. Brenda datës 10 mars pritet të vinë edhe vaksinat e para nga programi Covax. Me ardhjen e këtyre 14400 dozave pritet të nisi edhe vaksinimi i arsimtarëve. Një prej anëtarëve të Komitetit Teknik të Ekspertëve largohet nga vendimmarrja për situatën e pandemisë një vit pas krijimit të kësaj strukture. Mjeku infeksionist Tritan Kalo deklaroi publikisht se politika ka përçarë mjekët dhe vendimmarrjet e tyre mbi situatën e pandemisë, ndërsa thanë se në vend ekzistojnë Komiteti i Ekspertëve, ai i qeverisë, i opozitës dhe i presidencës. I pyetur mbi arsyet e kësaj vendimmarrjeje, mjeku Kalo thanë se është vendimmarrje personale e tij dhe jo e dikujt tjetër për të lënë këtë komitet.
Kosova nuk do të pranojë vaksina nga Rusia dhe nga Serbia. Sipas ministrit të shëndetësisë, do të përdoren vetëm doza të kompanive që janë të miratuara nga organizata botërore e shëndetësisë. Ministri në detyri shëndetësisë Armen Zemaj ka paralajmëruar ashpërsim të masave anti-Covid nëse vazhdohet me këtë trend të rritjes së numrit të rasteve me Covid-19. Ka thënë se do të marrë parasysh vlerësimet e ekspertëve në takimin e komitetit të vlerësues për situatën me Covid-19 që u mbajt gjatë së enjtes. Nëse kemi rrezikshmëri të rritjes së numrit të rasteve, atëherë masat do të shkojnë më rigoroze që do të ketë edhe për kufizimi i lëvizjeve dhe aktiviteteve tjera, qofshin ato institucionale apo edhe publike dhe private. Sipas tij, i vetmi parandalim është vaksinimi i popullatës, por thotë se nuk do të marrin vaksina nga Rusia e Serbia. Ata që kanë pasur për detyrë të na furnizojnë me vaksina, shkurtin e bartën në mars. Andaj më rëndësishme aktualisht se vaksina është parandalimi për hapjes së virusit. Nuk do të marrin vaksina nga shteti i Serbisë, por as nga Rusia. Pavarësisht presionit që bën qoftë ndaj Kosovës apo dhe vendeve të rajonit siç janë Maqedonia, Mali i Zi, Republika Serbska, Bosnia e të tjerët. Aktualisht në Kosovë janë rreth 9000 raste aktive me COVID-19, ndërsa numri i të prekurve brenda 24 orësh është rreth 600, rritje kjo e dukshme krahasuar me javët e kaluara. Blerta Dalloshi Berisha, Klan News, Prishtinë. Pandemia COVID-19 ka sjellë edhe një rritje të shtimit të personave që vuajnë nga mbi pesha, duke mos kursyer edhe moshat e vogla. Nutricionistja Anila Kalleshi ngreshëtimi se obeziteti pushton edhe shumë sëmundje kronike, përfshirë sëmundjet e zemrës, të mëlçisë, diabetin, si dhe disa lloje tumoresh. Obeziteti është një nga shkaktarët kryesor të shumë sëmundjeve kronike. Në ditën botërore të obezitetit, nutricionisti Anila Kalleshi ngre alarmin se mbi pesha është kthyer në një problem edhe më të madh gjatë këtij viti të pandemisë së COVID-19. Pandemia u shoqërua me rritje të mbi peshës dhe obezitetit. Obeziteti është faktori kryesor i shfaqjes së sëmundjeve kardiake, i diabetit të tipit të dytë, i mjaft kancerëve të ndryshme. Studimi i fundit i Institutit të Shëndetit Publik tregon se 32% e fëmijëve nga mosha 8 deri në 9 vjeç janë mbi peshë dhe obez. Ndaj për nutricionistët, beteja ndaj obezitetit është shumë e vështirë, pasi problemet po hasen në moshë shumë të hershme. Shifrat janë në rritje gjithmonë, duke pasur parasysh konsumimin e ushqimeve jo shumë të shëndetshme, por gjithashtu dhe mos patja një aktiviteti fizik, mbyllja në shtëpi, mësimi online është një tjetër, ndoshta themi një shtys ndoshta për të marrë peshë në këtë periudhë. Apeli në këtë ditë është një dietë ushqimore e shëndetshme. Pika kyçe e të gjitha gjërave është ushqyerja korrekte dhe marrja me aktivitet fizik, do të ishte gjëja zgjidhja më e përshtatshme ndoshta për një person që është mbi peshë dhe obez. Parashikimet e OBSH-s tregojnë se në 2025-ën 2.7 miliard njerëz në të gjithë botën do të vuajnë nga mbi pesha dhe obeziteti, ndërkohë që në një vit të paktën 2.8 milion njerëz vdesin si rezultat i obezitetit. Najada Çomo i bashkohet Partisë Socialiste duke garuar për deputete në Tiranë në zgjedhjet e 25 prillit. Ftesën ndaj shefes së infektivit e zbuloi kryeministri Rama gjatë prezantimit të programit për shëndetësinë. Pandemia COVID-19 ka bërë që kryeministri Edi Rama të reflektojë për skuadrën që do kërkojë votën në 25 prill. Me argumenti se duhet të dëgjohet zëri i brendshëm i atyre që luftojnë me armikun e padukshëm, kreu i qeverisë ftoi shefen e infektivit Najada Çomo për të kandiduar për deputetin në Tiranë, një propozim që nuk është refuzuar prej saj. Ne nuk duam që ti të bësh si ne duam që ne të bëjmë si ti. Dhe për këtë na ndihmon prania jote. Situata e viteve më parë në sistemin shëndetësor për kryeministrin Edi Rama tregon më së miri arritjet e qeverisjes së tij deri më tani. Spitale me çarçaf të zverdhur, nga larjet dhe tharjet shumë vjeçare. Spitale me instrumenta mjekësor të vjetër dhe të pasterizuar që i kishin bërë infeksionet postoperatore në Shqipëri thuajse një rutinë të sistemit tonë shëndetësor. Kush më thot që si ishte kjo shëndetësia që kish në Shqipëri? Gjatë prezantimit të programit për shëndetësi nuk harroi të përmente sërish përpjekjet për të siguruar vaksinën anti-Covid pas braktisjes nga BE,
duke bërë ato që sipas kryeministrit konsiderohet të lypësh për vendin tënd. Në këtë udhkryq, kryeministri Edi Rama kërkon që votat të shkojnë për Partinë Socialiste dhe jo për kundërshtarët e tij politik, që sipas tij u bën alat me COVID-19. I prerë ishte në përgjigjen e tij gjatë një bashkëbisedimi me shoqërinë civile. Presidenti i Republikës Ilir Meta i deklaroi se do të jap dorëheqjen më 26 prill në rast se Edi Rama do të fitojë paprekur votën e qytetarëve. Presidenti Ilir Meta, pas disa muajsh replikash në distancë me kryeministin Edi Rama, ka shtrirë sot dorën e bashkëpunimit për të siguruar zgjedhje të lira dhe të ndeshme më datë 25 prill. Sipas Metës, në këto zgjedhje nuk konkurrojnë institucionet për partitë politike, nuk konkuron presidenti, por vendoset fati i të ardhmes evropiane të Shqipërisë. Do të vazhdoj të jem bashkëpunues me të gjithë. Dëshiron kryeministit bashkëpunoj me presidentin për këto çështje me shumë kënaqësi, po aman qofse për fat të keq kryeministi bën atë që kemi parë gjithë, mbledh kryetarët e bashkive që ne dim që janë zgjedhur në një proces me mjaft probleme. Po thot publikisht që dua 800 mijë vota nga ju, kjo mua nuk më duket e pranueshme. Presidenti shfrytëzoi rastin në takimin online me përfaqësues të shoqërisë civile për të bërë autokritik mbi deklaratat e tij, të cilat i cilësoi si retorik jo në nivelin e duhur në disa raste. Në qoftë kjo shumicë, aktuale konfirmohet në mënyrë demokratike pa prekur votën e popullit, siç ka ndodhur me zgjedhjet që dimë në të kaluarën, presidenti jep dorëheqjen në datën 26 prill. Presidenti nuk do të ri indiferent në këtë proces zgjedhor, se kjo është çështja më jetike për Shqipërinë, për sot dhe për 100 vitet që vijnë. Për mua ka rëndësi të ringjallet besimi tek demokracia. Të shkundet qytetari nga një përgjumje, nga një përpjekje madhe që bëhet për të krijuar iden që çfarëdo që të bëjë qytetari, shkon, asgjë nuk ndryshon, se çdo gjë është paracaktuar. Dhe për të kallur një herë për gjithmonë frymën e ndryshimit, frymën e përmirësimit të qeverisjes. Nuk mbeten jashtë kritikave të presidentit edhe partnerët ndërkombëtar që sipas tij kanë mbyllur syt nga tendenca e mazhorancës për të siguruar një shumicë të përhershme, duke krijuar ide në opinion se rezultati i 25 prillit është i paracaktuar. Nga zona e kombinatit në krye qytet, lideri demokrat Basha ju kujtoi qytetarëve premtimet e pambajtura të Edi Ramës për 300 mijë vende të reja pune dhe shëndetësinë falas. Basha u angazhua se si kryeministër pas 25 prillit do të përfundoj procesin e rindërtimit që qeveria aktuale ka kthyer në një skemë abuzimi, vjedhjeje dhe shpërdorimi. Në takimet me qytetarët dhe bizneset në njësinë 6 në kryeqytet, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha foli për një plan për rimëkëmbjen ekonomike pas tërmetit dhe pandemisë së koronavirusit. Ka mira familje në çadra. Ka mira të tjerë të cilëve nuk ju dhash minimumi për të mbijetuar. Pse u bëjë gjitha kjo? Ju e dini që para se të bëjë tërmeti, Shqipëria kishte mira apartamentet pashitura. Apo jo? Vetë që shteti këto apartamente t'i blinte dhe t'i vendi në dispozicion banorve që u ishin prishur banesat e tyre në qytet. Në vend që t'u jepte para në dorë atyre që jetonin në përfshatra që ndërtonin shtëpitë e tyre, vuri një njeri, një hajdut me çizme, Edi Rama, e riktheu në kabinet dhe vuri ministër të rindërtimit. Në fakt, rindërtimi është kthyer në një skem abuzimi, vjedhje dhe shpërdorimi. Qytetarë të shumë të ndalën shefin opozitës, duke i ngritur problematika që nga kriza e thellë social-ekonomike deri tek procesi i rindërtimit nga tërmeti. Për procesin e rindërtimit, Basha u dha garanci qytetarëve se pas 25 prillit si kryeministër i vendit do të përmbyllë rindërtimin dhe do të jap fund vuajtjeve të familjeve që kanë humbur banesat e tyre. Atë planin që shpalosëm në shtator, që çdo biznes i vogël të merrte 1000 euro çek. E shpalosëm jo për sa do ju shpëtonte ju ajo, po të paktën mbanin kokën mbi ujë. Këta i morën ato para dhe ju a dha një grushti oligarkësh. Kjo është diferenca midis qeverisë që kemi dhe qeverisë që do keni mas 25 prillit. Inshallah. Këta lekët e taksave i marrin japin 5 vetave, lekët e taksave tuaja, ne
biznesin e vogël e konsiderojmë shtyllën kurrizore të ekonomisë. Kreu i Partisë Demokratike tha se ndryshe nga Edi Ramaj nuk premton për fushat elektorale, por vjen me një plan angazhimesh i përpunuar në këto dy vitet e fundit për të realizuar pas 25 prillit. Lëvizja vetëvendosje është shpallur fituese zgjedhjeve të 14 shkurtit me 49.5% të votave. Javën e ardhshme pritet të certifikohen rezultatet përfundimtare për të hapur rrugë formimit të qeverisë së re. 18 ditë pas mbajtjes së zgjedhjeve, Komisioni Qendror ka publikuar rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të 14 shkurtit në Kosovë. Pas numërimit të votave edhe të diasporës dhe atyre me kusht, lëvizja vetëvendosje ka arritje të përqindjes nga rezultatet preliminare. Kjo parti ka arritur të fitoj 49.95% të votave apo 58 ulse në kuvendin e Kosovës. E dyta është Partia Demokratike e Kosovës me 16.9% të votave apo 19 ulse në kuvend. E pasuar nga Lidhja Demokratike, që rënditet e treta me humbjen më të thellë në historinë 30 vjeçare me 12.64% të votave, konkretisht 15 ulse. AAK me 7.07% do të ketë 8 ulse në kuvendin e Kosovës. Lista serbe ka 10 vende dhe 10 komunitetet tjera. Me shpalljen e rezultateve përfundimtare, u është hapur rruga ankesave të mundshme nga partitë politike në PZAP, e cila ka afat 3 ditë për të shqyrtuar ato, ndërsa palet e paknaqura mund t'i paraqesin ankesat e tyre edhe në gjykatën supreme, e cila ka afat 24 orë për shqyrtim para se të certifikohen rezultatet përfundimtare dhe t'i hapet rruga krijimit të qeverisë së re. Blerta Dalloshi Berisha, Klan News, Prishtinë. Shefi i diplomacisë gjermane replikoi ashpër ndaj deklaratave të Albin Kurtit për mbajtjen e referendumeve në Tiranë dhe Prishtinë për Bashkimin Kombëtar. Gjermania, sipas Heiko Maas, nuk pranon ndryshimin e kufive. Ministri i jashtëm gjerman Heiko Maas, pas bisedimeve me homologun serb Nikola Selaković, deklaroi se është kundër deklaratave të Albin Kurtit për Shqipërinë e Madhe, sepse Gjermania nuk pranon ndryshimin e kufive. Pozicioni ynë është i qartë ashtu si edhe në të kaluarën, se jemi kundër çdo bisede për ndryshimin e kufive. Nuk mund të them se cili do të jetë reagimi nga Brukseli në lidhje me deklaratat e Albin Kurtit, por qeveria e re në Prishtinë duhet të merret me çështjet e tjera të pazgjidhura. Ky reagim i diplomacisë gjermane ka ardhur pas deklaratave të përsëritura të fituesit të zgjedhjeve parlamentare të 14 shkurtit në Kosovë, Albin Kurti, për mbajtjen e referendumeve në Tiranë dhe Prishtinë për Bashkimin Kombëtar të Shqiptarëve. Greqia ka vendosur të shtyjë periudhën e izolimit për shkak të rritjes së rasteve nga COVID-19. Shtimi i të infektuarve në repartet intensive ka detyruar autoritetet që të vendosin disa qytete si zonë të kuqe. Autoritetet në Greqi kanë forcuar masat kufizuese dhe zgjatur periudhën e izolimit. Zyrtarët thonë se masat janë ndërmarrë për të mbajtur nën kontroll për hapin e pandemisë, pas rritjes së rasteve të reja që kanë shtuar presionin mbi sistemin shëndetësor. Në rajonin e Atikës, izolimi do të vijojë deri në datën 16 mars. Një ditë më parë, autoritetet raportuan për 2702 të infektuar të rinj në pjesën më të madhe në Atik. Ministri i Shëndetësisë, Vasilis Kikilias, ka bërë të ditur se presioni mbi sistemin shëndetësor është rritur shumë. Ministri shtoi se pjesë e masave emergjente është dhe shtimi i njësive të reparteve intensive në Atik, ndërsa spitalet e tjera jo COVID do të ndihmojnë për të kujdesur për pacientët që nuk janë duke u trajtuar me virusin. Për të shmangur mbi popullimin, udhëtimi me makina në rajonet e tjera është i kufizuar, dhe po ashtu edhe blerje në supermarkete në një rreze për gati 2 km nga shtëpia. Dyqanet jo të rëndësishme, si dhe shkollat në Athinë, do të qëndrojnë të mbyllura dhe shumica e punojnësve do të punojnë nga shtëpia. Gjithashtu Seleniku, Arkadia, Larisa, Lefkada, Korinthi, Arta, Samos, Rodes janë vendosur si zona me rrezik të lartë, duke bërë që autoritetet i përfshin ato në hartën e kuqe. Qeveria ka vlerësuar se kostoja mujore e kufizimeve për ekonominë shkon në gati rreth 30 miliard euro, por shpresohet se sezoni turistik do të sjellë të ardhurat e nevojshme. Sa i përket vaksinimit, rreth 1 milion grek në një popullsi për gati 11 milion janë vaksinuar deri më tani. Greqia në total numëron 197.000 të infektuar dhe mbi 6.500 kanë humbur jetën që nga shpërthimi i pandemisë. Raporti i fundit i UNICEF ngrej alarmin se 1 në 7 fëmijë në të gjithë botën kanë humbur më shumë se 3/4 e mësimit. Sipas ekspertëve, nëse shkollat vijnë të mbeten të mbyllura, fëmijët me kalimin e kohës do të bëhen më të pavë.
Shkollat për më shumë se 168 milion fëmijë në mbar botën janë mbyllur plotësisht për gati një vit të tërë për shkak të bllokimeve të COVID-19. Të dhënat vijnë nga UNICEF, të cilat tregojnë se 1 në 7 fëmijë në mbar botën kanë humbur më shumë se 3/4 të mësimit. Analiza mbi raportin e mbylljes së shkollës vëren se 14 vende në të gjithë botën kanë mbetur kryesisht të mbyllura që nga marsi viti 2020 deri në shkurt të 2021-shit. 2/3 e atyre vendeve janë në Amerikën Latine dhe Karaibe, duke prekur gati 98 milion zënës. Nga 14 vendet, Panamaja i ka mbajtur shkollat të mbyllura për më shumë ditë, pasuar nga El Salvador, Bangladeshi dhe Bolivia. Çdo ditë që kalon, fëmijët me kalimin e kohës sipas ekspertëve do të bëhen më të paaftë për të mësuar dhe më të marginalizuari do të paguajnë çmimin më të rënd për të tërhequr vëmendjen për urgjencën e arsimimit dhe për të rritur ndërgjegjësimin në lidhje me nevojën që qeveritë mbajnë shkollat e hapura ose të përcaktojnë ato me përparësi në rihapjen e planeve. UNICEF zbuloi klasën pandemike, një klasë model e përbërë nga 168 tavolina bosh, secila tryes që përfaqëson milionin e fëmijëve që jetojnë në vendet ku shkollat janë mbyllur, pothuajse tërësisht, një kujdes soleme e klasave në çdo cep të botës. UNICEF gjithashtu ka nxitur qeveritë që t'i japin përparësi nevojave unike të çdo studenti, me shërbime gjithpërfshirëse që mbulojnë mësimin, shëndetin dhe ushqimin, si dhe shëndetin mendor dhe masat mbrojtëse në shkolla, për të edukuar zhvillimin dhe mirëqenien e fëmijëve si dhe të adoleshentëve. Elon Musk i SpaceX po planifikon të krijojë një qytet të ri të quajtur Starbase. Musk ka thënë se qyteti do të përfshijë një zonë shumë më të madhe se Boca Chica, fshati bregdetar ku SpaceX ndërtoi ambientin e duhur për zhvillimin e raketave. SpaceX po ndërton qytetin e saj. Elon Musk tha se i dëshiron të krijojë një qytet të ri të quajtur Starbase në juglindje të kompanisë për ndërtimin e raketave SpaceX në Texas. Në një seri postimesh në Twitter në lidhje me planet e tij, Musk tha se qyteti do të përfshinte një zonë shumë më të madhe se Boca Chica, fshati bregdetar ku SpaceX ndërtoi ambientin e duhur për zhvillimin e raketave. Zyrtarët në qarkun Cameron të Texasit, i cili përfshin Boca Chican, konfirmuan që SpaceX ishte përpjekur t'i kontaktonte për përfshirjen e Starbase si një qytet. Por si pas tyre, kompania me bazë në Kaliforni do të duhet të ndiqte një seri hapash burokratik për t'i realizuar planet. Për të krijuar një qytet të ri, do të duhet që banorët lokal të nënshkruani një peticion që do i paraqitej gjykatësit të qarkut, i cili më pas do të urdhëroj zgjedhjet nëse komuna duhet të përfshihet sipas lidhjes komunale të Texasit. Nëse zgjedhjet janë të suksesshme, qyteti do të kishte fuqinë për të krijuar ligjet e tij dhe rregullat të tjera. SpaceX tashmë ka marrë në mënyrë efektive pjesën më të madhe të Boca Chicas, ndërsa puna përparoi, kompania bleu gradualisht shumicën e tokës së asaj zone, megjithse disa pronar të shtëpive kanë refuzuar të shesin. Industria e superjahteve rendit Italinë në vendin e parë për sa i përket prodhimit të mjeteve lëndruese luksoze, dhe pse në periudhë pandemie ky sektor nuk po njeh krizë, por vetëm rritje. Italia klasifikohet sërish në krye të renditjes botërore për industrinë e superjahteve. Bëhet fjalë për superjahte mbi 24 metër të gjatë dhe për këtë vit janë porositur 407, ndërkohë që në nivel botëror porosit arrin në 821. Kështu që prej vitit 2009, Italia rikonfirmohet lider në këtë treg me rreth 50% të industrisë globale, e ndjekur nga Turqia dhe Holanda. Faturimi vjetor për llogaritet në rreth 4.9 miliard euro, ndërkohë që autoritetet bëjnë të ditur se pavarësisht pandemisë COVID-19, sektori që ka pësuar të kurje është vetëm ai i turizmit detar. Të dhënat statistikore janë zyrtare dhe janë kryer nga Konfindustria Nautike Italiane. Gjithsesi, pavarësisht pandemisë, porositë e superjahteve nga të pasurit e tokës vijojnë të mos njohin vështirësi dhe diferencat sociale në këto dy vitet e fundit nuk janë sheshuar as pak, përkundrazi janë thelluar, ndërkohë që teknologjia avancon dhe superjahtet janë gjithnjë e më tepër luksos. Të nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion Lajmesh. Faleminderit që na ndoqët.